Atëherë po ngelemi tek kockat kur na fërkohen dhe kur na dhëmin, kur ato kërcasin në njëra tjetrën, kemi dhimbje të tmerrshme të kyçeve, kemi dhimbje të këmbëve, të gjunjëve, kërcasin, artriti e plot gjëra të tjera në lidhje me këtë pjesë. Cila është ajo bimrekulli që ne na i ka falë natyra dhe nuk e përdorim? Po unë do ta quaja një mrekulli, sigurisht që po. Si së shtrëndafili për ato pjesët e tjera, ashtu është dhe kjo që unë do them tani. Hithra që rritet në përfusha, gratë tona e marin e bëjnë byrek. Bravo u qoftë, shumë mirë e kanë plakat e para, kanë qështë shumë të zgjuara. Okej? Okay? Por, ato nuk e dinë rëndësin, ka shumë që ato të marrësh, të thash, dhe të pish në formë qaj. Qëfar mrekullia do të bënd e kjo për gjithë pjesët e kockave që në kërcasin, që në dhëmin, artritin sidomos, okay? Bën një efekt të menjëhershëm. Merë hithrën, thaje në mënyrë naturale, në diell apo në hije, por jo ta thash në tigan, në zjarr. Jo, nuk do vlente. Okay? Por më mirë në mënyrë naturale. Thaje e shtyp pak një lugë gjelle kujdes me masën, një lugë gjelle për një gotë 200 mg. Zjeje pak, 5 minuta, dhe pije. Me mjalt, apo me se do të pish ti. Me nga dalë duhet të pish, sepse është pak i rëndë në stomak, prandaj kujdes dhe me masat. Ka një efekt të menjëhershëm. Është një mrekullia mbi tokë, do thoja unë. Për pjesën e kyçeve, të artritit, të gjitha gjërave me kockat. Por ka njerëz që ja kanë kaluar në nivelet më të larta të shëndetit të tyre. Kështu që unë ndaj kam vënë një link lart tek profili im, shtypeni atë linkun dhe shkruani për problemin tuaj. Shpresoj të kem ndihmuar me këtë që thash, hidhra, një mrekulli, mrekullia mbi tokë.